Unë mendoj që ka, ka, është e vërtet që ka, ka normal edhe shoqni jo të sinqert në stradë, ka edhe shoqni jo korrekte, jo profesionale, po ka edhe shumë shoqni të mirë, shumë korrekte, shumë profesionale, shumë të sinqert. Na zakonisht jemi mundu çdo herë, si ekip e kemi parim punës çdo herë, jemi mundu mi me mojt qështë të mirë, me mojt lidhjet të mira, me mojt kontaktit të mira me gjithë, jemi mundu mi respektu edhe ata që në farforme nuk ne kanë respektu. Qysh jemi mundu, dhe me thonë, të i kyrë punë tona. Nëse s'ka ma mirë se njerë jemi kyrë punë të veta, sepse gjithë mund ki sa dush punë, e ki sa dush mundësi mu marrë me vetë vetën, që është ma mirë se sa mu marrë me punë të tjetërkujtë. Në stradë normal që ka, na për veti kemi shumë kolege dhe shumë shokë të mirë që i respektojmë, na respektojnë, kemi bashkëpunimet mira, kemi kontaktet përditshme, si, dhe më thonë, si të këngëtarë të meshkuj, po ashtu të këngëtarë të femna, dhe më thonë, të dy partë, e pavarësisht gjendrit, pavarësisht moshës, na kemi jashtë zakonisht kontaktet mira, po pa diskutim, në shumë raste, për shembull, me shku, në një qytet që e dim që është një muzikant i atij qyteti është e pamundur, përgjithësi po flas, që pa dal me hangër një drek ose me pini kafe, me, ose ata kur vinte na, kemi kështu, do më thonë, koha e bënd veten, mosha e bënd veten, respekti i ndërsjellët e bënd veten. Mendon që ka shoqëri të vërtetë në estrad? Po, pa, tjetër që po. Normalisht, pas gjisht asë një se njëjtë. Ashtë e këptush me që në stradë krejt artistat nuk kënë të njëjtë. Me dikon që të rjetë rrenë, ose e kondër ta ati që rjetë me ty, rrenë me ty. Ta shë sa me thonë me ketë me pas shëshni, se së më nëshë me pas me krejt shëshni. Edhe së lidhë me krejt shëshnia, ose për shumë dikush jetën në Ferizaj, dikush jetën Kaçanek, dikush jetën Pej, dhe jetën në Prishtinë është pak ma ndryshe. Po përgjithsisht shtë Albanin, për shkak me shku një qytet saktum, nuk ka shansa mësë mi shkru një kolegut, ose apo vjen me pini kafe, ose ajtë e kondër të agodjen për shtimi të shkru, ajtë se për pina një kafe. Kem kontakt mirë me shumicën e periostatës, po ta shtë edhe koha u bo shumë dinamike, obligime, po kanë gjithë, besoj që ta shtë është edhe kuptushme, edhe nëse së mundë dikush me dalë për një kafe, ose për një drejkë saktume. Po të pak të në kemi komunikim vazhdu shumë në rrjetet sociale ose ka forma ndryshme dash. Kur jemi të rrjetet sociale, sa janë për kras për njëri tjetërin? Artistat, a? Artistat. Këtu pak jo shumë. Na zakonisht, e thonë drejten, po flasë personalisht, nuk ka. Së më me thonë se nështë ta më i me gabu, po më përgjësi gjdo kolegu që e shohë që ka publiku një projekt ja shpërndaj. Ka raste që edhe nuk i kom njofë personalisht, ma ka dërgu dikush një video, një kong, dikujna, a mund është me ja shpërndaj, kom shpërndaj, edhe bëjmë me shumë knasi, pse? Se në kohën kër na kemi fillu, na kemi qenë, në fakt, na kam përkra shumë pak ose heqë. Dhe me thonë, na i kemi fitu me shumë mund, me shumë sakrificë, me shumë vështërësit madhe, i kemi fitu këtë atu që i kemi fitu. Edhe e di që është fështirë, si do mos për një muzikant të ri, një artist të ri, e di që është fështirë mos me të përkra dikush. Kështu që na çdo herë, unë përfoli personalisht gjithmonë, me knasin matë ma dhe i kumë shpërnda, ja kumë publiku, i kumë përkra në shtadhe në për media, kumë intervenu një farforme ose ja mundu që me supportu edhe në media. Mirë po, ka pas edhe aso raste që nuk e ku marrë me monedhën e njëjtë, ka pas aso raste që eks artisti, kur po thëmë ka eqë, ko gja shumë e kemi publiku në një kongë, ka ndonë si s'ma ka shpërnda, po unë në fund ditës nuk e marrë asë personale, asë nuk njëna keqë, du të më një keqë a i cili s'ta ka këty me monedhën e njëjtë, se normal, edhe shumë për këty në kolegëve që kanë marrë shumë, nëse më i me thonë, famë, shumë për ty në pritojnë me shpërnda. Nuk është mirë. Në mund mënoj që nuk është mirë, përshka këse gjithë kush e ka riskun e vetë. Unë e së mëjmë ja morë buken asë këtyne, asë këta mu, asë ati tjetër, asë ati tjetër.